dhe në vetë të gjakut, prej pasojve efekteve kardiovaskulare është se e përshpejton punën e zemrës, pa e që është ma keqa, mund me qua dhe mësor mos infarkt të zemrës. Rast konkret e kena përshkruan një rast në shqiptar, Arieta 15 vjeçare, cila ka pëzu me drogë, rastin e përshkruan prindi vet, Adriatiku. Adriatiku thotë se një ditë duke qenë në pasar, pikërisht një ditë para pjesës Kurban Bajramit, me te gjëra për shtëpi, e ti ish gruaja e tij, është i divorcuar, po të lutem, po janë në shtëpi, shpejt se vajza jonë ka shenjat e vdekjes. Hudhet në kjarë, shkon shpejt në shtëpi, edhe që vajzën e vetë shet shni për toke, pa vetdije, ndërkohë vinë edhe mjekët e emergjencës, e qojnë në spital, edhe sa po shtrihet në spital, tiketakët e monitorit po ndërbiten, edhe EKG-a të nëmë bëhet vija plot për kërshit zero. Babaj i Arietës, Adriatiku thotë se me ndaljen e EKG-s u shua dhe funksioni zemrës time. Pasojët e abuzimit drogave se përket efekte respiratore veçantë nikotinës, përkatësisht dopanit, është se shkaktojnë smundje ndryshme, duke përfshirë emfizema, smundje kronike, obstruktive, edhe mundësia shfaqjes së tumoreve. Një përmeret konkretisht dhe përmendi në një smundje që të emfizeme, që karakterizohet me zhvillim rrugë primares, me inflamacione shpeshta, edhe pa pacienti ka vështirësim në përkumpim, pa nuk ka mundësi mungime ajë. Për në stegu këtë lloj smundje, mas mirë nga përshkruan Jani 45 vjeçar, duke na pyetur thotë a keni ju dëshirë, a ju pëlqen ju me bëj shopping për të dhënë rroba të reja. Nëse si përgjigje ju është po, mirë po për Janin kjo është shumë afetuese, sepse moment që të tonë e vesh, një tjesh të rej, a du të mundohen 4-5 herë, më thonë mungi prim edhe tërsa të përkëndoj e veshin. Pasojat në sistemin gastrointestinal, përkatësisht në lugë dhe zonë, është se droga ka mundësi me shatu tugë, bjellje, ka mundësi me shatu kryre të barkut, ka mundësi me shatu gjatjete me jashitje, ka mundësi me shatu të më thonë ulqerë ose bogo si njërë, të mund të fatit luksit. Rast konkret e kena një aktor të hapshëm, të mënë e cilë është arsimum, është aktor i hapshëm, Mjad Smith, ai ka përdor disa vit 50 tableta dita Nurofen Plus. Nurofen Plus është një tablet që ka efekte të mënë edhe me zhullu dhimbjet, edhe me zhullu temperaturën, me po është keq përdor, paret për të cilën ka përshuar mjeku. Edhe në moment që është shënë në spital, a që është të kënëfistifu, më thëmë me 2 ulqera ose 2 tatmi në lëkës. është opozimit të drogave. Pasoj qëtër është të opozimit të drogave është dhe tëmkimet e veshës, veçanti të mund heroinës, vesha të mëtohet, sepse ka mundësi më rrit temperatura edhe më shkatru musklit më rrugë shumë proteina e të ko a i që gu ma shumë të zhveshta. Në moment që të mëtohet veshta dhe që nekropatit e shkatuar të më thënë nga droga veçanti heroina, dhe një person që ka të mëtin veshkave du të më kur dializ, me pasu gjakun, sepse veshkët e tyre nuk e këtë funksion, dhe një dializ vjetore për një person kushton $50,000 pra në vjetë shpenzime. Efektet neurologjike, tëmi ma i madhe i drogave në tru është se ka mundësi me shatur së në tru. E së në tru të ma në ka mundësi të më përcilët me paresa dhe paralisa pjesë të rëshme trupit, përkatësisht marrja të pjesë të trupit. Këtë rast e përshuan një qitë, Tomi 34 vjeçar dhe Lisa 36 vjeçe, Tomi thotë se ka përdor amfetamin e cila rrit frekuencën e zemrës, frekuenca e zemrës rrit shtypjen edhe shtypja ka mundësi me shkatu çfarë deri në trup. Kur u taku me periu monteve, edhe ajo kishte pason trup por drog, domethënë para se mund taku. Mos u periu thotë jo ma bon, po e periu me Lisa ka psu në trup, e cila i da pasoja, po domethënë mori gjysmën e trupit. Mas 2 javë mos është liru, jetën po është edhe trajtu, domethënë
për abuzim të drogave, me po pas 2 javë, ajo përsëri është rikthy për kundër pasojave që ka pas drogë, kjo është rikthy përsëri abuzimit të drogave. Efektet tjera shëndetësore mentale përveç depresionit, anksiozitetit është se këta persona moment që depresin marrjen e drogës janë shumë agresiv. Këtë rast na përshon bloki 35 vjeçar, parë se me fillu, ka mendu që i zili problemet me drogë, me po kur për drogë, atëherë munget sajnaj, 50 herë ma shumë, por edhe problemet e mija. Edhe shenjit e dhunës, apo përveç standardet e familjes, lirisht mund t'i marrë në shpitale edhe me këshyr pra grushtat edhe vrimat në për dollap edhe në për dyrë. Pasu qëtër janë edhe qëtër hormonale, veçantë se përdoren steroidet. Steroidet ka mundësi me shkaktu të kema të shkëllimin e ciklit menstrual, rritit të shtypjes, pastaj to rrisin masë muskulare, dhe sa tek adoleshent ka mundësi para kohë me ndërprej rritën me me shatë shkurt. Mazbuk në përshkron pra të rasit buri Gjesikës 33 vjeçare, ose Jessica filloi në përdor steroide, masa muskulare u rrit bajgjet, edhe performanca në sport u po shumë e madhe dhe duhet të në marrë shumë medale në rajon. Mirë po, pas ke historinë në këto, sepse duhet i përresh mentale që greke filloj më po dhe sigurri, pra përkësisht, filloj me marrë famin e mashkullit, sepse efekti steroideve është të më thëmë i filloj me të aqimet të kemra në përfyrim. Pasoj qëtër mjekësore është edhe kanceri, veçantë e nikotina, pra të domani, nikotina ka mundësi me shkaktu bashkë me substanca tjera kancerogjene, me shkaktu karcinom buzëve, gojës, fytit, luktit, veshkave, prostatës dhe veçantë mushkrive. Rast tipik nga më shumë melanin, 50 vjeçare, e cilat domani u shfaq një karcinom në fyt, dhe u dëshmë u peru, bashkë me operimin humbje dhe të folërit, dhe për kërëm kontent primari i dëshmë hap një vrim, ose një stomë, pjesë në fytës që shpeshim një fotografi. Përveç pasojë mjekësore, ajo thotë se tani po dukem sikur gruaja e vampirit, por Frankenstein. Në jetën kohë edhe po djetë, sikur të më gruaja ma shumë dorë në botë. Pasojë qetat të drogë të përgjithë janë edhe efektet prenatale, po përkracisht në qëse nana shtatëzan përdor të mund abuzon e drogën, për efekteve asura se ka mundësi me linë para kohë e bebit, dhe që se linë bebi ka mundësi me linë para me pesh vogël, ditër kohë më shfaq krizat e abstinentës ose tërkeqës të bebit. Këtë rast e për shumë pra nana jonës, për të momentit që një vajza ime nana, ajo filloi pra të çarravido dhe të çaj dhe duhet vazhdimisht një vajtë e ftyrë, ndërsa këmbët i kishte të shtrënguara në detyrë të barkut dhe nuk kishte mundësi asnjë avesh pra pehenë. Për shkak, domethënë se domethënë droga kaluar te bebe, në moment që është ndërprer qarkullimi i nanës të bebi, ka filluar të shfaq krizë të abstinencës ose krizë të mungesës të drogës. Efektet tjera shëndetësore është atë që përmenda ka krizat e abstinencës, mungesës, moment që pacienti fillon me ndërprer abuzimin e drogave, atëherë për trupi fillon me pas një trup gjellje, pas shtangina për muskuj, mungesësi, me pas dridhje, edhe këto simptome ka pas mjeku Paul në qendrës spitalore po të punu, mi po të këto e kam krejt kolegët e vetë dhe e kanë raportu rastin, mjeku Paul është shëru për këtë efekte rasore, abuzimit drogave, mi po njëtën po ka dalë në shërtem të bordi njëke për të mund me vazhdu me punu si njëka, apo mos me vazhdu. Me marti qencë, apo nuk marti qencë. Pra përveç efekte rasore, abuzimit drogave ka mundësi në ndikua dhe profesionin për jetë punu. Pasoj, qëtër e abuzimit drogave është mortaliteti, ka alkoholi në vetë ndodhë vjesin 5 milion persona, ka nikotina vjesin 5 milion persona, ka alkoholi vjesin 2 milion dhe 3 milion, nësa nga abuzimit drogave vjesin 200.000 persona.
Vdekja nuk është vdekja thjesht e një njerit, po është mund të ka prej shumë sfera tjetës, sepse fëmijët i janë jetë në anën e të vetë. Të vetë është ka vetë edhe, domethënë, Sara. Sara thotë se në momentin e vdekjes burrit tine e vreta se droga vetëm që ka qenë pjesë e jetës tine. E kuptova që droga ka qenë në pjesë e trupit. Tash vërtet unë kam menduar që për halë të fëmijëve, halë të domethënë tash vërtet do ta do drogën mi faj vazhdoj në abuzu edhe më tutje. Pavarësisht se si ka vdekur burri, ai ka qenë një bashkëshort i mirë, i shkëlqyeshëm dhe çdo moment dhe çdo kohë ka qenë afër meje. Me vdekjen e tij është vdekja edhe se ai. Dhe për fund, fillimisht të hapa me një personat shqiptar, soldat Slimani, dhe për fund përsëri një personat shqiptar, apo? Sepse ne jena një popull që kena kulturë dhe kena traditë. Është historisë i grupit të NT, një këngëtar i njohur në Kosovë, Pepi Shala, ka qenë abuzues edhe i drogës, edhe i alkoolit, edhe i duhanit. Dika çka ka shty për me lonë drogën nga qenë religioni, përkatësisht ati fetare islame, pa e para besimi, e dyta ndërimi i shoqërisë. E të dytë i gjemi në Kur'anin familjar, ku na drejtohet Ishala me këto ajete, sikur të mos e kisha bërë planin mik, ai nuk ka larguar nga këshilla Kur'anin që më kishte ardhur, El Furqan. Në momentin që kam përdorur alkool, drogë, ka pas shumë shoqëni. Në momentin që i dash, ajo shoqëni nuk erdhi afër meje. Mi po i mendon se ka punë shoqëni. Sigurisht po, mi po unë kam fituar vëzër. Unë për shoqëni e fitoj vëzër. Ju faleminderit, dhe për fund, gjë që kandidatërë, dhe ka ardhur në përgjigje.